tre tema të vogla nuk do zgjatem shumë, sepse ti ke zakon që zgjat shumë me disa persona, arsyeja është jotja. Patjetër. Arsyeja është jotja. E para një është kjo. Po. E para është kjo që për sa i përket dumanit, për mua asnjë lloj pune nuk bën dot dumanin, në rast se nuk arreston Berishën, Metën dhe Edi Ramën. Nëse sa arreston këta të tre, dumani është kot. Ato të tjera janë loja, janë budalliqe, janë gjëra që publikut i interesojnë këta tre. Në rast se futen brenda këta tre persona, atëre punon spaku. Megjithatë, dumanin e pash në kuvent, ndoshta gaboj, më duk pak i trembur, ndoshta gaboj, më duk jo në pozita të shëndosha. Jo në pozita, megjithatë, deputetët e PD-s, si gjithmonë rrukaç, njerëz që flasin budalliqe etj. Megjithatë, s'jam as me këta, as me ata se janë të tërë një lloj, po një diçka tjetër kisha këtë i dakorado. Po, patjetër. Të lutem, mos e zgjat shumë me disa persona. Të lutem. Ulesh me ta, flet sikur je në kafene, duke parë edhe çi bagazh, në parë se ndora s'kan, s'jam unë mirëjuar nga ata. Duke parë edhe çi bagazhin e tyre, edhe ku vin puna prapë zgjat. Po, ofenduar. Të lutem. Patjetër. Nuk e kam problem, flasë për veten time këtu. Okej. Okay. Një tim tjetër kisha këtë. Europa është mos më me profet, sepse është thënë edhe në film, Europa që nga me gjithmend rospi. Pse e them këtë fjalë? Pse? Si ka mundësi? Pse këtë fjalë? Pse me këtë fjalor? Qytetar, grek. Ja ta them arsyen. I dashur Aldo, si ka mundësi? Andi. Si ka mundësi? Po. Andi, po. Si ka mundësi që një deputet i përfolur, një njeri i ka vrar, ka djegur flamurin shqiptar, qoftë edhe në Amerikë, më valla, që Europa ç'a bën, a ka mend në kokë Europë? Prandaj e thash atë fjalë. E ka thënë në filmaj, nuk po e them unë, e ka thënë filmin në ndori dytë që ose ke ndjekur. Qoftë e ke parë. Po. Pra, është skandal i vërtet. Turp, dhe ne të aderojmë për në Europë që është një skandal për neve. Ç'a të aderosh në këtë Europë, Europë plak, në këtë Europë të shkatruar. Dhe sa të tjetër kisha edhe këtë. Përsa i përket atentatit të Trumpit. Ndoshta do më paragjykon